Banka Qendrore Europiane prezantoi sot një program bashkëpunimi me Bankën e Shqipërisë dhe disa banka të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Për këtë program, Bashkimi Europian ka dhënë 500.000 euro nga fondet e instrumentit asistencës së para antarësimit. Programi synon përgatitjen e këtyre bankave qendrore për antarësimin e sistemit europian të bankave qendrore, pasi ekonomitë përkatëse të kenë përmbushur kërkesat për antarësim në Bashkimin Europian. Reforma e tillë bashkëpunimi synon të forcojë marrëdhëniet ekzistuese dhe të ndërtojë një rrjet më të gjerë bashkëpunimi midis Bankës së Shqipërisë, bankave qendrore të rajonit dhe eurosistemit. Projekti financohet nga Komisioni Europian në kuadër të politikave mbështetëse ndaj bankave qendrore të vendeve të Ballkanit Perëndimor për të forcuar stabilitetin makroekonomik dhe financiar të vendit. Ky rol, i cili pritet të bëhet funksional në terren prej muajit nëntor të këtij viti, do të ushtrohet në bashkëpunim me autoritetet mbikëqyrëse kombëtare dhe do të ketë implikime edhe për Shqipërinë dhe vendet e tjera të rajonit për shkak të pranisë së bankave me seli në eurozonë. Mëtej Yves Mersh, antar i bordit e ekzekutiv të Bankës Qendrore Europiane, e vuri theksin të rëndësia që ka stabiliteti monetar për vendet e bashkimit europian. Bankat e forta qendrore luajnë rol kyç për stabilitetin monetar dhe financiar në Evropë dhe në gjithë botën. Mekanizëm të përbashkët komuniteti bankave qendrore në bashkimin europian, qëndroni gatshëm të mbështesi kolegët tanë në Ballkanin Perëndimor, në përpjekjet e tyre për të sjellë standarde më të larta, me përfitim për vendet dhe popujt e tyre. Programi parashikon përgatitjen e raporteve të vlerësimit të nevojave të Bankës së Shqipërisë, duke identifikuar progresin e mëtejshëm që duhet bërë për përmbushjen e standardeve të bashkimit europian. Në themel të këtij programi bashkëpunimi, raporti i parë i ndërmjetësimit u nënshkrua sot mes Yves Mersh, antar i bordit ekzekutiv të Bankës Qendrore Europiane dhe guvernatorit të Bankës së Shqipërisë Ardian Fullani.